Bishat e detit. Bisha e thellësive të detit. Në ndecja 105 dhe fati i saj sot. Dëshmi dhe kujtime personale që nga përplasja me rusët, kinezët dhe vështirësit për mirëmbajtjen e nëndeceve. I ftuar në esenc, Jak Gjergji, ish komandant i nëndeces 105, sonde ora 21 në ekranin e Report TV.